Përsjatjet e jetës nuk janë gjithmonë të parashikueshme. Njëra prej këtyre përsjatjeve është historia e një njeriu që zgjohet nga kom pas 19 vjetësh. Përgjatë gjithë kohës, ai jetoi në botën e tij të heshtur. Ai nuk dinte asgjë për ndryshimet që po ndodhnin jashtë. Familja e tij nuk i kishte humbur shpresën. Çdo ditë, ata e vizitonin në spital, duke u lutur për një mrekulli. Përkushtimi i tyre u shpërbleu kur ai fillestarisht filloi të lëvizë gjunjët. Një shenjë e parë se ai po fillonte të rimerrte ndjenjat. Ditë pas dite, ai filloi të tregonte shenja të mëtejshme të zgjimit. Ai filloi të lëvizë gishtat e tij dhe më pas fytyrën. Ky njeri, i cili kishte fjetur për 19 vjet, tani po zgjohet nga gjumi i tij të gjallë. Ai po merr përsëri frymë, duke filluar të jetë i vetëdijshëm për botën përreth tij. Ai u zgjua nga koma dhe filloi të ndërgjegjësohet për ambientin përreth tij. Ai nuk kuptonte se çfarë po ndodhte, por ai po provonte ndjenja të reja. Doktorët ishin të habitur. Ata nuk mund të besonin se ai po u zgjua pas kaq shumë kohësh. Ai filloi të mësoj sërish të flasë, të hajë dhe të lëvizë. Ai filloi të mësoj sërish të jetonte. Familja e tij ishte e lumtur dhe e emocionuar. Ata ishin të gëzuar që ai po merrte përsëri jetën e tij. Ai u përpoq të kuptonte se çfarë kishte ndodhur gjatë kohës që ai kishte kaluar në gjumë. Ai kishte humbur 19 vjet, por tani po i rimerrte ato. Ajo që ka ndodhi me të ishte e papritur dhe e papritur, por ai tani po punonte për të fituar përsëri jetën e tij. Ai ende nuk mund të besonte se çfarë kishte ndodhur. Ai nuk mund të besonte se kishte kaluar kaq shumë kohë. Ai filloi të mësoj sërish të ecë, të flasë dhe të jetë i vetëdijshëm për botën përreth tij. Ai filloi të mësoj sërish të jetonte. Historia e tij është një shembull i madh i guximit dhe forcës së njeriu për të përballur me sfidat e jetës. Ai tani jeton çdo ditë me shpresë dhe kënaqësi. Ai po e shijon çdo moment të jetës së tij. Ai ka mësuar të vlerësoj çdo gjë që ka në jetë. Ai ka mësuar se çdo ditë është një dhuratë. Ai ka mësuar se jeta ka më shumë për t'u ofruar se sa ai kishte menduar më parë. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar dhe e vlefshme. Ai ka mësuar se çdo moment i jetës është i rëndësishëm. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të bërë diçka të re. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të rritur dhe për të mësuar. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të krijuar kujtime dhe për të jetuar plotësisht. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të jetuar. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të shijuar jetën. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se jeta është e bukur dhe se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ai ka mësuar se jeta është e vlefshme dhe se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të jetuar plotësisht. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të jetuar plotësisht. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ai ka mësuar se jeta është e bukur dhe se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të jetuar plotësisht. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të qenë i lumtur. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai ka mësuar se jeta është e vlefshme. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar. Ky njeri, i cili zgjohet nga koma pas 19 vjetësh, është shembull i forcës dhe guximit njerëzor. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar dhe se çdo ditë është një mundësi për të jetuar plotësisht. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh.
ai ka mësuar se çdo ditë është një mundësi për të jetuar në mënyrë plotësuese. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai ka mësuar se jeta është e çmuar dhe se çdo ditë është një mundësi për të jetuar në mënyrë plotësuese. Përfundimi i kësaj historie nuk është i qartë, por ai është shembull i forcës dhe guximit njerëzor. Ai është shembull i asaj se çfarë mund të arrihet kur njeriu nuk dorëzohet. Ky është njeriu që u zgjua nga koma pas 19 vjetësh. Ai është shembull i forcës dhe guximit njerëzor. Ai është shembull i asaj se çfarë mund të arrihet kur njeriu nuk dorëzohet.